Për një javë, kultivuesit e lulështrydhes në kafaraj të Fierit nuk po mund të vadisin tokat e tyre pasi kanali ujitës Vjos Levan Fier nuk po furnizohet me ujë. Si pas fermereve, një situatë e tillë po i penalizon së tepërmi në kulmin e sezonit të vjeljes e lulështrydhes. Ata pohojnë se në Varibop po kryen disa punime, gjë që ka sjell uljen e nivelit të ujit të këti kanali vaditës, duke bërë që prodhimit të mos jetë cilësor dhe të merret me një çmim të ulët nga pikat e grumbullimit. Ata apelojnë një zëri për zgjidhjen e kësaj situate shqetësuese pasi prodhimi në sera po u thahet. Po bëj një javë që kanali Vjos Levan Fier e ka ndërprer, nuk e di çfarë punime po bën. Na thon do vi sot do vi nesër, po bëj një javë pa vaditur lulështrydhe. Jan 300 hektarë lulështrydhe për vaditur. Ne këtu i kemi syt. Ujt nuk kemi pasur probleme, po bën një javë që e shprehur. Do vi sot do vi, ka ujë kanali, aty s'ka ujë as për rosat, jo për të vaditur ne. Si po ja bën në këtë situatë? Ja, shikoj. Jeni duke ngritur prita? Prita, po që prita do bëjmë ngrem ne, ai kanali është bërë gjanë atje fundosësh. Ne marim ata të bashkisë, thonë ata ka ujë. Na shpje tyre e thonë që ka ujë, ose këtu s'ka. Ky kanali është presa, është i edhe ne me këtë kanal ushqemi. Këtu është gjithë vendi lulështrydheve, gjithë zona me lulështrydheve. Kanali s'ka, si që shifni, kemi një javë pa vaditur. Nuk e di asë ne, si mundet të veprojmë. Ajo është një bim që e do ujin kur do, e do ujin kohë gjithkohon. Jemi në hall të madh, nuk e di se si do bëjmë, si do vëprojmë. Jeni ankuar për këtë situatë? Jemi ankuar disa herë dhe thotë që kanali ka plot ujë. Ndërkohë ne kemi një javë që është kemi folur edhe me zotërin të bashkisë edhe asnjë lloj rezultati. Jeni ndodhur më parë në një situatë tillë? Jo, kjo është hera, më fjalë pothuajse hera e parë që në këtë rast. Ka ndodhur herë të tjera, por dava ditë, është një ditë dy, kurse tani ka një javë. Ta tani e gjejnë e kemi edhe ato falekës, duhet të vaditë, po bëjmë 4 ditë pa vaditur. Si do vjen kjo punë? Ku është teti? Edhe kanalet poshtë janë për faqe të zezë. Votat i kërkojnë në çdo gjë ne i paguajmë. Ja, do çojmë ne në përsera se janë thar lulështrydhe. Sa dëm ju sjell në këtë kulm të sezonit? Të gjithë dëmin. Tani ne tani e kemi të gjithë luftën me lulështrydhe. Duhet të vadisin. Se kemi mesera, duhet ujin se s'bën. Vetëm ta ngrem ujtë në kranë dhe vinë vadizin lullë shtuën. Ska të një, që si të e bëjnë si mas jevi dhe Marcela. Si mas jevi. Nuk është ma bedi se nuk është ujtë. A i rikë tu tërë ditë i pijë e kokan dhe ose me ndonë për lullë shtuën dhe vadizin, këta nuk bjen ujtë, ja. Shikoj e vetë. Mrem s'ki që fare ujtë, asë i pikë. Kanali Vjos Levan Fier është vepra më e madhe ujitëse në zonën e Myzeqes, me një gjatësi prej 31 km. Ajo u shërben për vaditje tokave bushësore të fermereve të zonave Çakran, Frakull, Levan, Pojan dhe Seman, ndërkohë që në shumë pjesë të tij vijon të jetë edhe i papastruar.